Sot organizohet një tryezë për gjendjen e hekurudhave në Kosovë dhe integrimin e tyre në rrjetin hekurudhor evropian. Do të flasim pikërisht për këtë temë me ftuarin tonë në studio, Ujup Maxhuni, profesor i inxhinierisë komunikacionit. Mirëmëngjes, profesor, dhe mirë se erdhën në studion e programit Mengjesit. Mirëmëngjes, ju falenderoj për ftesën. Kthehemi një temë që është interesante në fakt, edhe pse sistemi hekurudhor në Kosovë nuk është se është aq i zhvilluar sa do duhej të ishte në fakt për të nxitur një zhvillim më të madh ekonomik. Por gjithsesi tryeza sotme do të pargutin do të thellë dritë më shumë, do të zgjoj debate më tepër në disa rrafshe. Së pari në këtë intervistë doja të dim një përshkrim shkurtër në gjendjen që është që janë hekurudhat në vendin tonë aktualisht, do pas parasysh si vini një njohës shumë e mirë i kësaj problematike. Me dhe njëherë faleminderit në ftesë, personalisht jam i kënaqur se kjo tryezë po organizohet gati për herë të parë në këtë forum, nivel shtetit, nivel Kosovës. Mos me thonë se është kjo degë apo arterje e shtetit e haruar. Këtu kisha falendëru në fillim kolegjin Tempulli, se është shumë aktiv edhe në tjera lami të komunikacionit apo trafikut rrugor, duke i mbajtur apo duke i organizuar edhe konferencat ndërkëmtare, po që jam i mendimit shumë po të zgjidhur, duke i falendëru fakultetit të komunikacionit, gjithsesi të kolegjit Tempulli, sidomos zotniu Muhammed Krasniqi, e ka organizu edhe këtë trues me një qëllim shumë të kjarë. Pra në sensibilizimin e këti loj trafikut që është shumë i rëndësishëm për shtetë, edhe në trajtimin e problemeve të cilat e okupojnë, e preokupojnë këtë lami të trafikut hekurudhor. Pra, kryesisht, agenda apo koncepti i kësaj agende, i kësaj tryeze, konsiston në gjendjen ekzistuese të hekurudhor të Kosovës dhe integrimin e tyre në rrjetin hekurudhor evropian. Thjesht si një platformë diskutimi mes palëve të interesuar gjithësisht qeverisë apo ministrisë për infrastrukturë dhe janë edhe kompanitë për kasë kompanitë, pra si është fjalla të infrakosis, funksionojnë dy kompani infrakosis si shoqat aksionare edhe trajnkosi njështu si shoqat aksionare. Qëllimi kryesor për të rritur ndërgjësimin për nësinë e sigurisë të trafikut në fokus të trafikut hekurudhor të Kosovës. Diskutimi ka qëllimin të orientuar në realitetin aktual duke për pjeku në gjendjen e ideve apo gjenerimin e ideve të reja për platforma të reja drejt përmisimit zhvillimit të hekurudhave të Kosovës, si një proces që do të integroj vendin në bashkimin evropian, pra dhe në shtetet fshinje, si që është një jugë Republika Maqedonisë, në veri Republika Serbisë. Bëjmë një paralele, sepse ka shumë vje që jeni këtë lëmim. Bëjmë një krasim pra të një situata dhe që ka qenë më herët këj integrim në sistemin e kërëdhorë. Duket se më herët ka qenë më mirë se sa që është. Si me thonë, fatmirësisht, baza apo infrastruktura ekzistuese në atë kuptimin e lidhjes në rjetin e kërëdhorë me shtetë e fshinje dhe me Evropë, ato ekzistojnë. Vetëm, logikisht, se duhet një investim apo një
trajtim I veçantë, thamashtu, nga ona e shtetit, gjithësisht qeverisë, Ministrisë të Infrastrukturës, edhe ato kompani që menagjojnë edhe uheshin trafikun e korodhur. Janë njësa projekte të bëjes në fakt nga cilat do të përfitojnë edhe e korodhur, nuk janë shumat vogla, a janë të mjaftueshme si pasjush për ta modernizuar sistemin e korodhur? Po, Bashkimi Evropian ka hyrë me një donacion, një shumë, nuk është e vogël, por do të jemë optimist se aty do të kujdeset edhe qeveria ku ka nevoj edhe sigurisht se ka me pas nevoj në kuptimin e renovimit apo remontimit gjendjes infrastrukturore të kurorat Kosovës, por jo vetëm infrastruktura ajo që është akute, dhe me thonë rruga se e ka epitetin e kura apo rrugës vijës e kurodore, që është si magistrale, apo ndërkomtare, pra anë I lezit, leshak, honveri, por ka nevoj për investime dhe pak ma shumë, përveç infrastrukturës, pra dhijes, linjës e kurodore, urave, nivelizimit, pregaditjet të dhijes e kurodore për standarde evropiane në kuptimin e peshës boshtore, a e lipë standarde evropiane, urave, tuneleve, por ka nevoj edhe për pajisje tjera, për mjete transportuse, kënë kjallën për mjete e kurdore, lokomotiva, trena, motorike, vagona, e që ka diva. Kemi pak trena, në fakt, që qarkullojnë në e kurdat e Kosovës? Momentalisht, e operon me një numër të shumë dvogëj të trena voltarve dhe të madhërve. Edhe shfrytëzimi I njerëzve I këtyre trena është shumë modest. Shumë modest. Pra, aty është edhe esenca, apo poenta, ku edhe konsiston kjo takim, apo kjo trues, përveç gjendjes momentale, aktuale, të kurua do të trajtohet edhe qashtja e sigurisë. Në fakt, dhe përse ka numër të vogël të rinë o aksidente, janë shqetsu se numër I aksidente që ndodhen? Prapë si preventiv, po edhe gjithni si optimizm se do të vjen aj investime dhe do të një dit të afrë në besoj, do të rehabilitizohet dhe do të remontohet dhe do të zhvillohet e kurudha, të fillon me ma shumë të rinë, të lëtarve edhe të madhre. Por fokusi përveç gjendjes aktuale të kurudhat Kosovës është edhe në preventimin apo sigurin e komunikacionit e kurudhore. Është mas shumë, mas specifik se trafiku rrugor. Tash për tash bëjnë problema, po shkaktojnë aksidente edhe shka është edhimshme, në hekurur, kër ndodhen aksidente, ato janë me fatalitet, 100%. Pra është jale për gjendjen momentale, në bojnë probleme vetë vend kalimet, apo nivellë të kërura, po aspekt sigurta. Absolutikisht, në qenë se disa vend kalime janë të siguruara me do barierë, janë ato njërë automatike, por në praktik ka njerë dhe ato deshtoni jo në funksionalitet, por shfrytëzuesit apo udhëtarët gabojnë edhe barierat të lëshunës si që rasin në Frezajnë. A ajo që ka e shkaktonë edhe një numër matë ma, apo një brengë matë modhe për operusit e kurudhaj, ka asë I vend ka line ashtu qujtore tegra, Pa që nuk janë të legjshme. Absolut e kështë. Por banorët I shfrytëzojnë. Por aty do të shprehna si optimist se gjatë këti investimit, apo remontimit të vijave e kurodhore,
kuptohet me ligj, ato do të zvoglohen në minimum, po kisha thonë dhe propozu se njerëzit eminent, ata që e projektojnë këtë investim, edhe ata që e zbatojnë, në investim shtes, se këto vend kalime, masi veç përdojnë edhe kemi marë orientimin në hinë Evropë, mi eliminu krejt. Po si, me ndërtimin e nën kalimeve dhe mi kalimeve. Ju lutëm, ato do të rrisin kostën, por pa krahasueshëm janë me vlera në krahasim me humbjen e jetave të njerëz. Edhe një parametër që na takon, edhe me thonë si jem gatshëm me hinë në Evropë. Edhe stacionet e trenit pak janë jashtë çdo standardi. Nëse bëjmë një krahasim, një stacion treni ndikun në Evropë dhe një stacion treni në Kosovë, dallim i madh. Pra, gjithsesi, trueza do të synoj të gjej një adresim. Mirë, të flasim pak edhe për pjesën, kornizën ligjore, sepse nuk është vetëm pjesa investimeve, duke edhe një kornizë të duhur ligjore. Në fakt, a është e plotësuar kjo kornizë ligjore sa i përket hekurudhave? Pyetje shumë interesante, edhe... Të me sigurisht do të diskutojnë edhe për këtë pjesë. Absolutisht. Nëse jëm i informuar se është afru ligji për hekurudhat e Kosovë. Por hekurudha, si tash një arterje, por një organizim, një deg ekonomike, normalisht, të na edhe në Evropë është e paisnje bashkë, si kur edhe ushtria, me akte normative maksimale. Pra me ligje konventa regulore, si nën akte ligjore edhe uzime. Për një leqë, jam i informuar se është aprovu, është i zbatushëm, por nuk e di edhe dy leqë shumë në rëndësi, kur është edhe fjalla, po poenta rrëth kësaj trueze, është leqë për sigurin në komunikacionin hekurudhë. Që nuk është i mirë të burë? Nuk e di. Por se dini jam që mirë të burë? Nuk e di. Njashtu është ligji pa tjetër i duhur edhe për bartjen e mallrave të rrezikshme. Se hekurudha është në gjendje me bajtë çdo lloj të mallrave, pra edhe mallrat, këto maunat me lëngje të rrezikshme, aty saksisht ligji e definon si se janë shumë të rrezikshme për transport. Se duhet mu transportuaj malë dhe me konë sa ma i sigur. Pa duhet plëtsohet edhe korniza ligjore. Mi është fullur më herët, dalim pak në rrafshin rajonal, një bashkëpunim me Shqipëri, në është diskutuar në faktë mbedhe dhe qeveri dhe mundësia një linje kërëdhore Shqipëri-Kosovë, që të ofërcën dhe bashkëpunimin ekonomik, partneritetin të rektarët tira, po duket se në praktikë është koqe e vështirë të realizohet kjo shka këtë terenit në Shqipëri. Si eshi një, si ekspert njëse që është? Duhet me shprej një loj përveç dëshires të madhe edhe optimizmi, se na, apo shteti jo, ne kemë pak malet, me qënë se edhe të duhet, dojë investime, po është linja gati e gashme pej Prizrenit të Rinkuks. Republika Shqipëris e ka pak ma fështijet, po si mas zotimeve të udhëzve tyne, duke fillu prej kryetarit, jënë zëtuë, kanë përmëtuë, nuk e di. Po jesmë si optimist se linja apo lidhja hekurudhore në mes shteteve fqi, po edhe shteteve evropiane, është një impuls apo një garancë 100% e sigurt për zhvillimin ekonomik, po pse jo, strategjik edhe politik. Një vend që është i zhvilluar nuk mund të paramendohet e tijë nëse nuk e ka sistemin e kurudhore në nivele, po jam? Absolut, e kështë.
dhe ka përparësi e linja kryedhore në krahasim me rrugët me autostradat. Po, të përmendëm vetëm një fakt. Ajo shpresoj edhe të kornizat ligjore apo aktet normative se na kemi investu shumë në infrastrukturë rrugore, pra në me këto autostradat, qka është shaj mëj mirë e në mburë e jemë krenarë si shtetë. Duke fillu prej këti rrethit në hymjet Prishtines nga Kosova, autostrada për Shqipëni, për Maqedoni, ta është veqë në mërtime si për ashtu. Mirë po, pranë atyne shpenzimeve të mëdha miliarde, kish me konë në katë teknik, më së thëmë, katë shtetë në orë, nëse zbjet ligjë, që me ligjë më orientu bartja e madrave me hekuru. Oshtë jo vetëm katëro, po kisha me thonë në kub interesi shtetë në. Me këtë ligjë ishë rujtur autostrada. Dëmtonë dhe më pak se nga peshat e rënda atyre. Ekonomikisht e pak krahëzushme sa është ma lavërdish me transporti e kurovë. Ju lutën. 100 ma unë marë, prej Shkupit në Kosovë me autostrat janë 100 bashkëpunë. Me një tren, 100 ma unë është një bashkëpunë. E thashë në 4 orë, po në kupë, sa rruhet ambienti, apo ekologjia, e shtetit tonë. Pa janë shumë anë pozitive që do i kështë të zhvillimi i sistemi, po kjo është dhe politikë ekonomike që ndjekë qeveri, je investimet, varësish ku dedikohen investimet, kanë shkojnë autostrada, janë me mbi 1.6 miliard euro, nga gati sa është një budget i Kosovës, që shkojnë në projekte kryesore të infrastrukturës, por ne të shpresojmë se do kthehen si nga e kuruta. Jo më optimisht. Falenderoj shumë që ishe mysafir në programin e mëngjesit. Ju falenderoj të më thesh, ku marrë dhune, por së nërësht një impuls, se një jetë gjatë e këmë qëllë edhe jëndë, mësëm i dashuru në këtë profesion. Gësoj këtë kënasi se edhe me gjedrat apo me studenta të ri. A vrejnë interesim të këta të rinë për të marrë? Besoj se edhe në gjendë kësaj të rjeze, përveç kërkimit të një përpilimit strategjisë komtare shtetënore për zhvillimin e hekurura, është para po në diskutim edhe qashtin e kuadrave, shkollimit, ku unë e jo mbind, sa kom përvoj, se institucioni arsimor, që quatë me dëvërtet tempulli, apo tempulli i dijes, i shkjences, e ka mundësin për një kohë shumë shkurt me pajisën me kadra edhe hekururën. Siq për qdo vit dalin edhe kadra për transportin rrugor, aeror edhe postave. Shpesëm të kadra dhe gjenë edhe hapsiren e nevojshme në punësime dhe dhe njës kontributit tyre. Falenderoj shumë që ishit mysafir. Falenderoj të dhe ju në tesë. Ishte profesori Ujup Maxhuni, profesori i inxhinierisë komunikacionit, rikthehemi pas fakultetit.